Autoriteti kombëtar i ushqimit sekuestroi mbi 1.6 ton produkte mishi që tregtoheshin jashtë çdo standardi nga një pikë lotoje sportive. Trupa inspektuese e AKU-s Tiranë në bashkëpunim me krimin ekonomik evidentoi një subjekt me aktivitet bar kafe loto që përpunonte ilegalisht në kushte skandaloze mishin dhe nënproduktet e tij. AKU konstatoi se subjekti Milita Dasic me aktivitet bar kafe loto përpunonte, ambalazhonte dhe tregtonte mish fileto, mish të grirë apo edhe qofte në kushte të rënda higjienosanitare dhe të papshoqëruara me etiketë. Ky subjekt rezultoi regjistruar për bar kafe loto dhe jo për prodhim përpunim mishi. Gjatë inspektimit u konstatua se ky biznes dispononte dhe një magazin të regjistruar në QKL me aktivitet specifik shitje me shumicë ushqimeve me origjinë shtazore, ku gjendën produkte me afat përdorimit të kaluar, si dhe 1.340 kg mish dhe nën produktet e tij, me mungesë të plot dokumentacioni. Për sa më sipër ndaj subjektit u mor masa administrative gjop 2.200.000 lekë bllokim të produkteve në sasinë 1.6 ton, si dhe ndërprerje të aktivitetit prodhues e tregtues.